Më zë më keq, haj, më zë më keq. O, bojnë më hërë. Ku 25 herë kanë dështu. Jenë seancë, del jashtë. Ja u bon, ja së bon. Qysh me vëlla, kanë ftirë me dalë, para media me folë. Po unë me dështu veç një herë, një projekt që kam, unë e dytin se provoj më heq, edhe tham, nuk po më isha edhe, zhdukna! 25 herë me dështu une, sikur e shoqa, në seancë, edhe me dal para mikrofoni, ja kur heq. Veç isha dal, kësha tha diçka, e valla, se unë po shkoj të birat e fella, ka atje ujë që plot në sene, se s'ka këna gjallë. Unë për veti që ashtu e kësha po. Hej, kuku për juve. Vallaj, që ma qërkuza. Kështë që të qeveri tëra nuk ka. Po, e di qysh janë këta. O, Allah, këta të bëhen, ka 10 herë n'ditë gajle se kanë. Me hongër me pi boll. Miliona. Kerret mira. Mish, sa dush. O, Allah, si janë bobra, keni po. Po e çka ju kërset tyne, pse dështojna, pse bojnë hajgara, pse dalin, por dhe njerëz para mediave, pasha zotë këta gajle se kanë. Po kë popull i shkret, kë ka faj. S'di bre, me më paso dikush që është një gjendje truni i popullit të Kosovës është në gjendje të mjerueshme, jo funksional dhe këta një pjesë shumë e madhe nuk kanë tru heq a din, ti bese kësha besu. Nëse unë kom pa edhe në luft, se ka ti 1%, 2% ushtar, s'ka pas ma shumë, krejt kanë ik, a din, se me pas ko populli i mobilizum, o Allah, e me sakiza e mi dalë për para shkot, e mos me ik, Po jo, bre, na se do më dhe, vlo, vlo. O, pasha zotën ja. O, valloj, mos me kon Amerika. Qëty? O, pasha 20, Vučići të fishlu, të kënukon, ko të kaže, ko të lazhe, hin, edhe ti bën për dy sahat du krejt. Ani tash. Ha, ha, jo bre, vallaj frigacak, popull frigacak, popull që i ha rrenat, popull që i ha manipulimet, nuk e di për veti, më po m'vje keq që i takoj edhe unë këtij populli, a din, s'janë tonë, di ka një pjesë, një pjesë janë atdhetare, një pjesë shumë një ndeke, një pjesë kanë luftu, por një pjesë shumë e madhe, janë fell hajvan natë bre, ku, ku bre për neve, bota po kesh për neve. Të sonta i sheh krejt bota, Allah. Po këta thojnë, po këta ka ka bërë dollë, po s'pas ka pas faj Serbia, po këta ka kanë hajvana këtë qëri, ndërmje veti s'un bojnë. Edhe thojnë, me shkijet të një bojnë, laf, thojnë, edhe diçka, ha. Gjujnë e dhe se këta ishin ko budallt, na se kemi ditë, ju kërkojnë falje edhe veç këtë rrasën shkijet edhe të bojnë, edhe kungjat e vorrit kanë me hjek, dëshmorëve kanë me gjuhe, kanë me rrafshit me pagerë. Po, dëmor që e ditë, që shpishohne, po mos qit një bas, budall, mos qit një rrenca, mos votani, mos qit një shpijuna, në kry të qeverisë, as në kry të komunës, as të kurrfar institucioni, po qit një njerëz cilët janë për këtë tokë, jo hajna, po vallahi zor me gjetë që janë hajna të da zor, cilët të qesh ka me t'ja kajt nonën, o pasha zotin si t'hin, e me njëherë me vjedhë. E vallahi, unë për veti, boll kom bo, s'kam shka bëj mo, veç me plas rrezikime, kërcnime, e, tentim vrasje, burg, anej, knej, unë jam lodhë. Edhe apet më lanë vetën. Veç me të lumin Zot, po shoh që Zoti të di, tutën nuk e di. Frigë s'kam, absolut veç Zoti të tutna, e para syve s'më ka dalë hala kërkush me më shoh kështu, dhe para syve, se bova ki eksplodoj, e kështu në komente, e mas shpine, e kështu e din këta me mujt dikun me nxona i farqyshi, ti nxaka janë, se qështu krejt shqiptarët e zot, Krejt shqiptarët e fort i kanë vra shqiptarët vetë. Mas shpina, tradhti, qashtu i kanë pagu, si kanë pagu, tërta mërtave qështu. E vallahi, Mu krejt çka është po më dhimen veç ata njerëz që janë dek. Qata po më dhimen në shpirt, edhe kur shkoj vizitoj ato vorre kaj pasha Zotin si thmija se më dhimen që kanë vdek e s'kanë pas kuj me ia lon këtë ven. Pasha Allahin, qysh ja keni nis, pasha Allahin, pasha Zotin, kom ju rru dreqi komplet. Tonëve ka me na rru, kajtë ka lëni mirë se tybe, u marrë, po të me plasë, të fol, fol, po, po t'java.